Shqipëria ka një mungesë koordinimi të institucioneve të fushës së turizmit dhe kjo ndjehet që në zbatimin e ligjeve që i bëjmë vetë. Kjo denoncohet nga Aurontare që drejton Agjencinë Kombëtare të Bregdetit dhe i referohet ligjit për udhërrëfyesit turistik. Ku në asnjë vend të Ballkanit, nuk themi Perëndim, po Ballkan, nuk lejohet shumë një grup shqiptar të shkojnë në Korfuz dhe të hyjnë në pallatin e... Mund t'ja shpjegoj një shqiptar, duhet t'jetë Korfuzës, një vendas. Absolutisht, pse, ka dy arsye. E para, mbron produktin tënd, dhe dyta është vend punësimi. Pra, në qofse në Butrin, për ditë shkojnë 7, 8, 9 guida të huaja dhe bëjnë guida për grupet turistike. Rrin shqiptarë pa punë. Rrin 7 shqiptarë në Saran, pa punë, të cilët mund ishin trajnuar, certifikuar, dhe të punë vetë punësosh. Ose ndalon ligji? Në shkollë profesionale. Dhe kjo është problemi. Kjo është problemi që institucionet tona janë, i ka zënë ende, se këtu është, ku të gjonë, vera, pra nuk janë zgjuar akoma nga gjumi, që kjo është ndaluar tashmë në Butrin, në Apolloni, në Kalan Gjirokast. Ministri i Kulturës nuk do të lejoj më të hynë në sajtet historike kombëtare të Shqipërisë, njerëz që nuk janë shqiptarë të licencuar pik. Si pas tares, kjo nuk është i vetmi shembul i mungesës e koordinimit e institucioneve, pasi turizmi vuan nga mungesa e politikave konkrete mbrojtse. Paketat që shiten në Maltëzi një ditore për Kalan e Shkodrës, parat ngelin Maltëzi. Paketat që shiten në Korfuz për Butrintin, parat ngelin në Korfuz. Pse? Se ende sot nuk kemi bërë të mundur politika të caktuara për të thithur ato para që nxjerrin nga resurset tona. Pse do t'ia shfrytëzoj Korfuzi Butrintin? Sot Butrinti shfrytëzohet më shumë nga Korfuzi sesa nga turizmi shqiptar. Portari verifikon edhe probleme nga më të çuditshmet që hasen në turizmin tonë dhe që shumë kujt ndoshta nuk i bien në sy. Sektori i shërbimit është ende shumë i dobët për atë që ti paguan. Mos themi pastaj që nuk ka një ndërthurje të turizmit me bujqësin. Pra në qofë se ti sot shkon në jug, në përgjithësi do hash gjalp nga Greqia, rëqel nga Italia, etjer, sepse nuk ka një ndërthurje me prodhimin vëndas. Aurontare që drejton Agjencinë Kombëtare të Turizmit thotë se shpërndarja e këtij sektori në disa institucione sill këtë zhvillim jo të qëndrueshëm dhe zgjidhja sipas tij do të ishte një resort i vetëm për turizmin në qeverinë shqiptare.